Kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta komentoi ndryshimet në qeverinë Rama duke theksuar se nuk përfaqësojnë asgjë më shumë se zvendësimin sipas tij të tre kukullave politike me tre kukulla anonime. Sipas Ilir Metës, lëvizjet që kryeministri Rama shpalli një ditë më parë nuk sjellin asnjë risi në filozofinë qeverisë. Lëvizjet e befta në tre ministrit më të rëndësishme, të financave, të brendshme dhe të mbrojtjes, nuk sjellin asnjë risi. As rritje taksash, as rritje pagash dhe pensionesh, as hapje të vendeve të reja të punës, as më shumë të ardhur buxhetin e shtetit, as dhënien në fund të korrupsionit, as luftë kundër krimit të organizuar dhe trafikut drogës. Meta analizoi një nga një emrat e rinj të ministrave, duke sulmuar mash për ministrin e rritë mbrojtjes Spiro Vëngu, i cili ka edhe në shtetësi greke. Pyetja që shtrohet është, a vazhdon kandidati për ministrin e mbrojtjes të jetë shtetas grek? Pra të ketë detyrimet e tij ligjore ndaj këtij shteti? Dhe kjo përgjigje është thelbësore për vetë implikimin dhe rolin që ka Ministria e Mbrojtjes në çështjen e pasgjidhur të kufirit detar me Greqinë dhe ku një ministër i mundshëm në shtetas grek mund të luajë një rol jo në favor të interesave të shtetit shqiptar. Meta ka deklaruar se dy ministrat e tjera, i brendshëm dhe i financave, janë dy njerëz panjohur edhe për vetë kryesinë e Partisë Socialiste, ndërkohë që ka kritikuar emërimin e Elisa Spiropalit në kryet kuvendit, duke cilësuar asgjësim të parlamentarizmit. Sipas Ilir Metës, vetëm largimi kryeministrit Edi Rama është zgjidhja për të përmirësuar qeverisjen dhe mirëqenien e qytetarëve.